Pesë punonjës të Inspektoriatit të Mbrojtjes së Territorit dhe drejtuesi i kësaj drejtorie në Bashkinë e Himarës janë pezulluar mëngjesin e sotëm me vendim të kryetarit të Bashkisë së qytetit bregdetar, Vangjel Tavo. Kryebashkiaku i Himarës ka pezulluar nga detyra punonjësit e IMT dhe drejtuesin, ndërsa shkak për këtë kanë qenë një sërë ndërtimesh dhe objektesh pa leje në Drimadhes, Jal dhe Dhërmi. Raportohet se disa ditë më parë pati edhe procedime penale. Mbrëmjen e së dielës në orën 20, IKMT prishi katër struktura në Jal, ndërkohë që sot do të shembë disa të tjera në Dhërmi dhe Jal. Kujtojmë se një javë më parë, policia e Vlorës arrestoi tre persona për ndërtim pa leje dhe mori nën hetim edhe katër të tjerë. Bëhet fjalë për shtetasit me iniciale LD, 41 vjeç, KC, 40 vjeç dhe IZH, 52 vjeç, të cilët janë inxhinierë dhe drejtues teknikë të projektit. Dyshohet se ata kanë lejuar punime ndërtimi nga punëtorët e tyre në zonat e Jalës dhe Dhërmiut, pa patur dokumentacionin përkatës. Për këtë vepër penale, në kërkim është shpallur edhe shtetasi LG, banues në fshatin Vuno. Gjithashtu, në lidhje me këto ndërtime pa leje, janë marrë nën hetim katër punonjës të Inspektoriatit të Mbrojtjes së Territorit në Bashkinë Himarë.